kaposave kaput me vesh. Kur e keni vriju milionin e parë? 22 vjetë, 23. E tashti nuk e di sa e kam. 8 muaj që më konë hisë në Kosovë. Kur e këmë ndërtuën stadionin e FC Bayernit, edhe do të mundit, 56 që të pare në shqiptarët. Në ketë firmat, përmi 400. Këmë ordhe në Gjermani në 90-ën. Se pipi edhe skomis Kosovë, dhe më thonë për me fitun e pare, edhe mos politikës në atë ku. Jumë konën 21 vjetë. Ku a konë marrë dopë, se bëjë që si azilantë, ose i huji nuk e posë asë dajtë punë, asë ke mujtë me lëshuën, dhe më thonë, në teritorin, 20 km, për jo është asë ke mujtë me doleqë. Dajtë punës nuk e posë, se duf me li punë, për së ta ka dhonë trejtën e punës, e qashu ka shku kje jetë. Se kur këna o këtëna, s'kena posë kuzë atjetë, vetëm shkati mon me t'i qurë në pushtë. Me mojtë familje, me mojtë prindit, me mojtë tonët. Të më thonë e, kom punu si pëntor, njetin drejtim që ka bëjnë që tash me gurë, me autobona, me stadiona, me eksisene. Të më thonë, në atë ku kom punu 3 vjetë gati si pënturë, mas 3 vjetë e tani akum një shkada ka dalë vetë. E kom qelë firmen, kom posë 2-3 pënturë, për kom punu dhe 5 vjetë gjashtë me pënturët me si pënturë. Edhe pse e më konë shëpë, kom punu bashkë me ta. Tani mas një kua, hajtë edhe një pëntur, edhe një, hajtë edhe pak, po e këm desh punën, po që tonë edhe këm arrit shpejt. Kër të dësh punën, arrit qka dush, edhe kër të bësh me një cilim të mirë, ju fill, unë jam e ju tjetër, po na qëtë mund këna këshu me mojtë familje, mi vëni mu edhe të varfë, edhe ju vëni mu më halon, si familje, si ka edhe familje që si njuh mi hiq, që ju vëni mu në pektuhet. Tani kena këto, edhe këto të njëjtën, gjithmonë kena këshinë në shërqit minimum. Po, ka shku puna se, dhe më thonën, masi e këm qelë firmen, kër e këm njësë me përnu në zyre direkt, gjdo ditë në ora 7, tezin 9, në këshëm, tjere në ora 20 një këm përnu. Qa shtu të një, ka hecë, zërët i pak ma ka një mu, edhe une pak edhe jenë votë tanat mirë. Une kërë e më konë si në zanë të shkollë, generota jo, dhe më thonë, s'ka posë edhe këpucë me vishë. Ose me shku në e konë me nëjtë dosëmë, ose me të në dufëmë edhe në një shumë këpucët, me shku me krytë dosëmën, ose te në qytetë, ose pa mënë pa nësushtë. Se kitë jo vetëm na, për shumë njësa Kosovës e në konë këtë varfër. Po, o konë dashnija edhe respekti, shumë maj mirë se që dashtë. S'kena pas, normal, baba më ka pas për nënë Svicër, për tani unë alpe në Svicërës, se ishmi nga këtë vogële, s'kom jetë gjithë mundë në konë Kosovë. Po, kena pas të i për s'komi. Se bebe qasoj s'komis, të më thonë, kena net në apet qatë nivell duhet që ju kosh jo mune, se unë e këmë bon, e s'ko, se egzistat tjetë njëri përveç mi. Qaja s'yën që, të më thonë, edhe thmive, si djole, si qikës, ju thëmë rrunë, se edhe në qovë se kini s'kini nevoj me dalë, mi thonë, unë jam qemëll djo baba i, ose qika i nërvëzit, ose anej, për menet me një nivell të duhur, su kur në manë më konë. Të më thonë, kjo rëthini ka posë në Ravensburg, 8 shqiptarë. Qdo një vetë, në thirën komuna e Ravensburgit, të më thonë, kretori komunës, më lejë dhe tani, përëm vjetë, par vjetë, unë vetën, so shqiptarë i në ketë në kitë rëthinë, të më thonë, edhe pse kanë lindë, e kanë nësësi në gjemonit, po prajdojnë dhe kanë pikë Kosovës. Ma më mërmenë, dhe thash një 500, 600, një ma shumë jani, dhe më thonë 4900 shqiptarja. Vetëm rrethina me 30 km. Bëbëm në atë kjo kërë ka shku në Zvicër, dhe këtë përshkaj në Zvicër për në 3 mujtë dita bëj një traktor, ose ta në i që shpijën, pa dhune që ashtu të njetën. Pa më pasu dhe që ta shkën kërë dhinë shumë një që avinë, hajta bëj në parë të këthejnë. Po, se të rota i jonë, gjeneratës të në konë pak më nëse, shumica ka një pesë komës, shumica pej politikës. Të më thë kërë këmë ordo në 7-8 mujë që më konë hisë në Kosovë. Kërë këmë shkuma 7 vjetë në Kosovë, përveç në unës bobës se këmë johë kërë kanë iqë. Asë mërëtët, asë lavinë, asë kërë kanë iqë, këtë rritë, mas 8 vjetë në rëshon njerë. Edhe pse ka qëko si këmë pohen, të më thonë, këmë gjithë mund dashë një nëzema që mi vëni mu. Pa më pasu që a i ke pasu që i ke pasu duf mi vëni mu, pa tjetër. Për të njetën e bënë e thëmija me, si djoli si që i ka kërë shkërë një vlejnë, na shkajina këtë në Gjëmëni ose në Zvise, pa më pasu në guvert, na e kina respektin matë.
më thonë, kur shkojnë në Kosovë, na i respektu, ma shumë si këta që na respektu neve, se na i na i në gjendë pa familje, të më thonë. Ta shi si cilë ka kryu familje, po kërë në kona në atë ku, s'ke pas a shgru, asë të minje. Të më thonë, fillë familje në Kosovë, që atë u borë shka kema, që atë u i kequ. E ta shi, edhe pse kena bon familje këtu, a për këshu me që atë u shka në të për, mi afcu aty në mi mojtë. Se ka jetë aja ku e këtë në jetë. Në fillim ku pas objektet vugle, jo të moje, në manë se s'kom pas shumë bëntur. Po, kërë e këmë ndërtuën stadionin FC Bayernit, Dortmundit, atër këmë shkurë të i përpërpjetë. Se në të kërë e konë një lojë së kërë somafore i rrugës, ku mojtë mlerja e Bayernit, e konë e në gritë në drengë cyre. Konë drita e verë, e Saret edhe e Kuqi. Dhe më thonë, ajë që ne kemë asë nëllë, ta e kemë marke medalje. Dhe më thonë, 2 vjetë e 8 muaj në qatë projekë kena punu. Gjithmonë një më koni pare. Thonë, punën e kena kry para kërë që e konë kontrata me kakej. E ta në pej atë që me shku, me vazhdu ma gatë, pej ati projekët e të në kushu shumë përpjetë. Për në gjemonin nuk i interesë, gjemonit a e shqiptor, a shka e, fila e bëpunën korekt. Dhe më thonë, këtë firmat ose komunat të din që jam shqiptore dhe kemë prahon për shqiptore. Po gjëmonit të interesë fëtëm një, a e krynë me sukses edhe a e krynë pagabime në punën. Të më thonë, me një kohë, kërë këmë pasil firmat, do shna me lypë punë, projekte. E tashti nuk lypë, ata më lutin mu. Se din që këta mani projekte, e pa mësh me pa krynë me kohë. Të më thonë, këna posë të banë 80 km. Që jam këmë masë pakti 15% ma këtë majse se këtë firmat e Gjermanisë prap ma kanë dhëmu. Se kanë di që ko tani që unë e krymë me kohë dhe që ato unë sukseset e këta. Ty njëve të i dhe interesën me krymë që shdohet, me përfëndu edhe me kohë që jo më denu firma me firmë. Të më thëmë ke firma flashtë të bëhoj ka 138 përtor, të më thëmë në për zyre e jenë 7. E tjetë këtë janë për jashtë, dhe përtonë në kënë arkitektat e këtunë, sekretarishat e këtunë, si cilë e ko dytyrën e vetë. Tjetë e ko me pagu rruga, tjetë e ko për atele, për bashtele, për materialë. Një 50-60 që të porën shqiptarë, tjetë janë Roman, Hungarijës, Macedonijës, Kina, Qipërijës, Kina, Italijës, Kina, të kasë mështë. Në këtë firmat, përmi 400. Për të në masë një kua, kom 20 vjetë 21, në Kreuzlingen, kofi me Gjumoni, ato e kam, po ato s'kam shumë botori, një 30, se për ato, për ato më të kitë materiale në granitë në marmurin, e porasit minë Kinë, Portugalinë, Turkinë, në Itali. E ta e në vetëm për materiale. Atë dhe më thonë atje, për i firme zvisë e Zemlejna, e ta në Gjumoni në Evropë e Shismi. Të në për ato më të ku pasile një në të Stuttgarti, në atë ku s'kishmi na shqiptarë këtu asë dyqone tu, na asë kur gjën heqë. Të një mu pa në tekën, hajtë, edhe përbesë të dhe shësh një, apë na qëllë njën se s'pokinë, se kur shkëshmi na në Kosovë, e kur këtheshmi të gënej me mërë spejtë sa të shije së gjokë, ne hjekëshin. Të një pa ta qëllë të ashtë e këmë qëllë në Ravensburg. Të më thoni që një 60 vjetë në Ravensburg e këzistën, Balkan. Të më thoni, kitë shka ko në Kosovë i kina në qatë dyqonë. Këmë i ka bo qika 18 vjetë, tani e këmë falë qikës. Edhe kjo me pos një farë pune, me ditë ku a më drejtuën, me ditë shka më bisnisi, qësi. Tani, mas të i kjo freke, këmë qëllë tashti edhe Albatros Media, të më thonë studiët muzikës, këta e ka marë djoli, këta e vëdhejtë djoli, tashti e kena qëllë një në Kosovë. Në Kosovë është të hopa, alo nuk ka hopë ketë, jenë të regullu birovat e kompletikërat e sene, ato është me sola. Për një njëre që do familë dhe që do vene në vetë, a i gjithmonë o i knaqët. Pa morë parasysh ku shkojnë, a në Gjumëni, a në Kina, pa morë parasysh ku ta kini qëllim dhe do familën, keme shku gjithmonë për porë. Se porja edhe milioni shkojnë e dhjenë. Ftyra edhe dashnija ato nuk shkojnë e vinë në në stopë. Për që ato, të më thonë, edhe fëmija me, e kanë të njetin i disë korone, si të shkojnë Kosova, pa më pasu që respektojnë familjen, ju vblenë qenë, kthehen me qef, shkojnë me qef, e që ato gjithë mëna kena këshyri që më konë normal. Dhe më thonë, Kosova në mëngjes nuk thonë ku përshkoj, për lumion ku përshkoj. Kër të dojsh një biznis, të më thonë në shkojnë gjithë mëna për pjetë. Po edhe i kina në arkitektat e të, dhe më thonë, si cilë e ko punën e vetë,
çdo tonë, çdo të premte, dhe jurës 8 e jurës 12 i dojnë a këtë projektet. Të ne dhe si cilë arkitekt, si cilë sekretarisht, dhe shka ku më botë të natë jovë, e të një kanë si cilë punë dhe vete. Nuk ka së në Kosovë këto. Se në Kosovë thotë që më lam ka ortezja, për shkaj se ka mësafer, e këto nuk ka. Këto, këtë 20 ura në 7 më nxes, tezin ura 17, të më thonë vetëm punë këto, si cilë i krymë punë dhe vete. Normal, obligimet më ato e ekonone, kjo është normal, që ti këtë jesë i pranohër, i shumë firma, do më thonë, do me posa rrezikën. Po, na bashkëpunim me punëtorë, së këmë më këmë me familje. Vendlindja s'harrohet kur. Po, kanë e na, kur më lidhë me këna shqiptorë, këtu në Gjermani, thunë që na ata si harrojnë, po ata njëve po në harrojnë. Po, do më thonë, këtë nishmi na, këna ve kjo apërshimit, sen ma këzim edhe ma dashni se këzistan. Se përdi që përshkot inventon, përshë në onën, prendit, tezët, kushërend, që thonë është puna që na te i pradu në Kosovën. E sonë edhe Kosova njëve, vetë një ju ata. Sa shpesh jenë Kosovë? Gjdo 5 jovë gjoshtë, normal, mrena 6 jovë pa shkuun për vikende pa mushme. Të arinia Kosovës menojnë që si të vinë Gjermonië, se ba më parasu i shku menojnë që minë e bon milionera. Nuk ka ashtu. Të më thonë, për me arri do të me bënu këgjë shumë. Ata mira me dorë, me po që shfitohet dinore, sene, po këtu, su këtë si thash porëzë, këtu nuk ka, më ka një mosafje së në visën punë. Këtu arore punës, arore punës, rrasë zdejë kjo se nëse në shketje të sen, a, për në vishë s'ko përshë. Për me përnu, për një rrugë në Gjermani, nuk më nëshme më rrishëm. Të më thonë, të onë, okej, okay, se të onë përnu me me, të dolin pej 5.000-ve, të 5.000-ve, të 5.000-ve, A me me shku me një fabrikë që më dhe me përnu e ki 2.500 në rrugën, një sigurimi të jabanesa, si e 700 në rrugën. Kur e keni vriju milionin e parë? Para 22 vjetë, 23. E ta është nuk e di së e kam.